Zotia Rife, që asociacionit do bëhet, kjo tashmë nuk kam askush asnjë diskutim, sepse u pranua dhe nga Zoti Kurti në dakordsin që arritën për planin europian, planin franco-gjerman, që më vonë u quajt plan europian. Thjesht janë modalitetet e statutit dhe se si do të duket ai në të ardhmen, çfarë mund të përfitoj tjetër, dhe a nuk janë të vetëdijshëm komunitetin ndërkombëtar, bashkëbiseduesit si tuaj që keni zhvilluar, se kush janë ata që ushtrojnë dhunë, a janë ata qytetarët e ndershëm serb, apo janë një grup i caktuar që nga ajo status quo në veri ka përfituar gjatë gjithë kësaj kohë, qoftë me akte kriminale, apo qoftë duke u marrë me kontrabandë dhe duke shtuar pasuritë e tyre. Sa i përket parës, përfitime ad hoc të shpejta, afatshkurte, si për shembull, tani më gufna muri nga objekti i komunës, nga ato tre komuna, apo mi largu kryetart nga ato komuna, apo me vazhdu ajo, si më thonë, ajo egërësira e stërve në veri të Kosovës kundrejt institucioneve shtetërore, këto janë përfitime politike të cilat ata me vunë, synojnë të i arrinë, në qoftë se i arrinë në përmjet asaj që i mbështesin të ashtë ndërkombëtar, është një shembol i keq për neve. Asaj përket asociacionit, a unë e kam thënë më herët, edhe kam thënë gjithë, asociacioni është që i kryer që 2 vite, por asociacioni është pjesë e negociatave politike, nuk është pjesë e dhunës, që është pjesë e imponimeve të ndryshme e tjera tjera, është pjesë e negociatave politike. E tash në këtë moment, që do ditët e fundit që ka ndohë në veri të Kosovës, për primi e dhunës e ka pervertu komplet procesin, edhe për atë të thëmë, e o njëherë që nuk duhet të kenë tani përfitime konkrete të shpejta komuniteti serb, në përmjet largim të policijës, në përmjet largim të administratës politike që ka fituar zgjedhjet, edhe pse jo reprezentativ, por ja, që to janë ato përfitime që... Po kësaj po i qëndronë, Zoti Kurti, por faktori ndërkombëtar duket se është absolutisht kundër kësaj rezistencet të Zotit Kurti. Pra, si gjendet e mesmja mes të dyjave? Jo, Kurti nuk është në pyetje. Adhe, ona... Kurti diferencoj, se na shqiptarët në përgjësit nuk diferencoj. Vetëm pse dikush flet në mënyrë patriotike dhe në mënyrë ligjore, nuk do me thonë se është patriot edhe ka legitimitet. Populizmin të cënë e përdojë Kurti në përdojë të aktiviteteve në veri dhe shqiptive që jënë bërë tani, pas aktiviteteve në veri, jënë më shumë liste dhe jënë më shumë asgjëthënës në nivel në tërkomtarë. Jo për mërë, jo për t'i kanë i cili është shqiptarë dhe jo për dikani cili e urejnë dhunën e sërë vënda shqiptarëve që të pot vite e tjera, tjera, cilë mos të une, e cili jo mi diskriminum, cili poplin tem të në të shikoj qdo dit në ty, cili jo që diskriminum e pasivizum. Për neve, këto gjëra janë të qarta, sërëvët kanë përdojë punë, e o nuk e meritpojnë për shtetjën e ndërkomtarë. Por politika reale është tjilë, që nuk i mujtën ti në të ndërmesh akcione në veri të Kosovës, kur ti nuk i e sintonizum edhe koordinum me ndërkombëtar partnerët tonë, konkretisht me shtetë bashkuara. Edhe tani, na duhet me zgjedhë. A ku jemi qoras me populizmin e Kurtit, apo a ku jemi real dhe sy hapur me partnerët tonë ndërkombëtare. Une gjallë të dytën, këtë gjallë i Kurtit. Nuk jam as vendosje absolutisht jo, asë nuk e zgjedhë, kanë qëtë të një parti në qovë se a i kondrështon shtetet e bashkura, apo i kondrështon partnerët tonë ndërkombëtar në përgjësi. Kjo është aja groteska dhe të cilë në gjindëm si shqiptarë. Dhe për atë të thashë, Kurti nuk është në pyqe më këto, absolutisht nuk është në pyqe më këto, asë kush nuk e vetë më, dhe është e që dyqë në përduë, sa i qmendër dërështë të konët, me u radhit, me retorikë politike, me Rusinë, me Kinën, me shtetet e sytë Amerikës, ishtë socialistët, ishtë komunistë, më thënë se sekretari i shtetit të bashkura, pa Blinken, është na jetë. Po në këtë fjalli, e kom dëgju vetëm nga që të shtetë është a i përmenda, ose i Kinë, tjera. Po mirë, Zoti Kurti, tani, ka një farë të drejtë duhet thënë, sepse në fund të fundit, si mund të lejoj në veriun e Kosovës,
që për hir të disa bandave kriminale të mos vendos legitimitetin qeveria e Kosovës. Okay. Okay, në qovë se ti për hir të disa bandave kriminale do me reziku shtetin e pashkuara, është vendimi dhe mendimi ati, mendimi jam nuk kam e qenë kur. Çfarë pasojash mund të ketë tek shqiptarët në Lugin të Preshevës? Po. Mbaroje, po, skaj. Kurna? Jo, mbaroje përgjigjen. Okej. Okay. Qoftë, do thotë, une nuk e në asnjë formë e pas qenë une kryeministër, une në asnjë formë nuk ishë ndërhyrë në të rritë, pa pasën back-upin apo bëqetjen e Shteteve të Bashkuara së paku. A kishë një bërë ju? A kishë bërë të kush të rritë shqiptarë dikun të pa Amerikën një bërë këto aktivitetet? A e kishë bërë të kush? A e kam legalitetin, shtetin legale në basme apo jo, pra të tretin që shkëturi jo, apo jo, kjo nuk do thot në automatizm në një të në përkëmtar që e ki legitimitetin. E ki legitimitetin e merë në përmjet partnerëve, në përmjet aleancimeve, se që qëtër që shtro ato që, në qoftë se unë nuk sinkronizohme në koordinohme me shtetet e bashkuara, apo më të e, për aktivitetet e mija, politike, në të cilët, ndërlidhen, edhe sërbet, ja? Konkretisht tash në vritë të Kosovës. Atëherë, kush më mbështet? Atëherë, për ka me bëj këtë? Kur unë i thamë ministri të jashtët të Shteteve të Bashkuara që është naiv, ja? Kur unë përshkoj ambasadorin Amerikan në Prishtinë, kur unë e bëj këta këtu, atëherë, në cilë të tabor të jetu e që ujë një thonë të në Prishtinë, ku i në pishërben? Ja? Këto pyqet janë ato të cilë duen të shkonë. Nuk është më pyqe një bandë kriminale organizuar nga Europa. Ata ne e dënojmi rrëtësisht edhe në siguri edhe në dërkomtartë edhe BE-a të mos janë të informuar se pëshën ato banda. E? Nuk është më pyqe për në dërkomtartë kjo qështje. Qështje për këta është që në një situatë senzibël, politike, globale, me luftën në Ukrajinë, me aleancimet e reja, Rusë, Kinë e tjera, me ndërhyrin e tërën në Balkanë, ku dojnë me kriju një konflikt për mbrenda Evropës, si kundër peshë e Ukrajinës, në këtë rast pra, Kosova dhe qeveria Kosova dhe për Kurti, konkretisht, pujnë në ato i shërby. E Amerika, shumë sakt, e tha, edhe për këtë arsye, edhe e ka marrë për mbrenda asiste 4 orëve, tre sankcione, nr. 1, defenda 2023, ka kryjë për Kosova. A dini shë të më thonë ti me dalën, prej një ushtim të shërak. Nëmër 2 projekte do të stopohë, MCC me siguri ka më stopohë e qera. Dhe nëmër 3, njohje ka më stopohë në gjithashtu. Dhe nëmër, lobimet për njohje ka më stopohë e qera. E 4-ta, është edhe që asë një takim zërtar i lartë në punjtët më bërë mund ka që bërë Kosovës në Kosovë, në Amerikë. Dhe thotë, a përkuptojme nga ku kemi hyrë? Une ka të njëra jam të mëndu, që të ditë jam të mëndu, mësë jam në andër, që ka është ndohë. Më në paston më dukush për atë dë vite, e që kjo ka më ndërë, unë se kësha dësuar, edhe pse unë konë skeptik për instë. E kuptaj, qëfar pasoj është mund të ketë kjo situatë, qëfar po ndodhë në veriju në Kosovës, duke njohur edhe mënyrën se si operon, jo vetëm Vučići, por edhe të tjerë, që ndoshta mund t'jen nuk ndjen, po mund t'jen edhe më ekstremist se ai. Për momentin, është që diqme për mua, se e zeshtë për arsyë nuk jam të e patë veprimin e Vučićit, sa jam të e pra veprimin e ndërkomtarët. Është totalisht që dhe që më në seriosisht jam të mëndu se më një onda. Edhe nuk di si ta përshtuj këtë situatë, më janë shumë keq për fondit shqiptarë që ka ardhej në këtë moment, sa që atë që e këpëtën para disa java për mujve, që vjozë dërtarisht, Albin Kurti është vetëm më, në grata tash ku vërtatuot që seriosisht, edhe Kosova po rrezikohet më për kontratë. Kjo është një keqe që se kishmi mujtë në të që 20 vite, edhe për të cilët politikanët tonë të Kosovës, në siguri e otë në Shqipërijet, kanë punuar ditë në 30 viteve të fundit që kur mos në ndohet.